Atentat me triton ndaj vëllait të kreut të bandës së mirëditës së Drejtan Syziut. Ngjarja u shënua mëngjesin e kësaj të diele në fshatin Malaj, ku në shënjestër ishte 47 vjeçari Ledovik Syziu, i cili mbeti i plagosur. Tritoli shpërtheu sapo Syziu ka ndezur makinën e tij. Policia sqaroi se tritoli ishte vendosur në pjesën e pasme të makinës dhe se lënda shpërthyese dyshohet të jetë artizanale. I plagosri u dërgua në spitalin e mirëditës dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Autorët dhe motivet e ngjarjes ende nuk dihen, por policia po heton në dy pista të shkuarën kriminale të vëllait Drejtan Syziu, i cili është dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e efektivit të policisë Gjon Paçuku, por edhe ndonjë konflikt të mundshëm të 47 vjeçarit me banorët e zonës. Megjithse nuk ka asnjë precedent penal, burime nga policia bëjnë të ditur se Ledovik Syziu njihet si person problematik në fshatin e tij. Në dëshminë e parë të dhënë pasi ka marrë ndihmën mjekësore, Syziu ka deklaruar se nuk ka asnjë dieni për autorët apo shkaqet e ngjarjes. Teksa janë thirrur në polici për të marrë në pyetje dhe familjarët e tij. Ledovik Syziu ka një vëlla të zhdukur që prej vitit 1997, i cili ishte i dyshuar si autori disa ngjarjeve të atij viti.